Një grua me ngjyrë dhe pastonte xhaminë e Resulullah, dhe askush nuk ja vente veshën. Një Resulullah nuk e pa gruën në xhami dhe pyeti: "Ku është ajo gruaja që pastonte xhamin?" Kësera shumica rasteve edhe këta kanë vërejt me sa shifet që shto zinxhir. Pastrojnë xhamin e pastrojnë njerëz që janë më të thjesht, synin tonë. Mirë pa ta Allahu, janë njerëz më të avancuar. Ko në Resulullah ka qenë që kë gruja e zezë dhe zapje. Që kë gruja ku si shmojt men nuk ka një cilin islame? Khalla dhe esmaha e ka vëru së Allahu, emre saj për shak se ka pastur xhamin, se se ka një kërkusht. Sa që thotë Resulullah, si janë duke po, ku është kjo? Ka në njerë Resulullah. A e ka ndrujit, ka vdek, thotë Resulullah, pëse nuk më keni të regu? Thamë, me ndohëm se je i zonë me punë të maja, edhe nuk dëshmi bënga të rusë, a e ka qenë një gruje fjesht. Resulullah, kjere, tha, më të regoni ku e ka varin. Ka shku e ka falë namazin. Gjenazës mbi varë, ka thonë, kjo ka më bëtë dritë për ata në varë. Kanë thonë disa djetarë, qa që pune ka bëtë sinqet kjo gruja? Vetëm për Allah, s'ka bëtë marketing, Allah ja refuzoj edhe bëni marketing, sot e kësaj dite, kush e lezën kaptinën pas tërtijës gjamis, pa e lezën rrasë në kësaj gruës, është e pa mundë shumë. E këso është, kush bëtë punë për Allah? Ta nëzirë Allah në medanë. Kush e bëtë marketing? Ta fshinë Allah i pistorisë dënjas atë punë. Kësherë, s'ka bëtë ka marketing? Na e bojna. Mashallah, rjetët sociale. Gjdo sen, e shparlusë, më në ka dhuzë se kësherë, hej, gjallja. Kjo hitë se ka bëtë, hitë. Habe, se ka ditë, sa që dhe i ka deshë mësim Resulullah me dhënë sahabëve. Dhe me të jua, e thjeshtë është, unë e në kasë, kam i shku një falë namazë në gjenazës asaj. Edhe shpresoj se kjo lutë dhe duat namazë, kam i bëtë dritë në varë. Edhe i dulë me danë, imri saj. E puna për Allah. Keni lillaj, dama vë të salë. Wa ma kani li ghayri la in qata wa infasal. Ai çe bani pun për hir Allahut, për hatër Zotit. Ai ka imin e gat vazhdueshëm, nuk i s'ka dona fat asnjëherë. E ai çe bani pun jo për Allah, nuk e ka imin e gat. I dalin kom, edhe i s'ka dona asnjëherë. Ni pun xhamin e ka mba. Shkopja e pashën, Mustafashën. Kur kusht ka ditë? 530 vjet akoma është. Në një projekt në dalbuja neve. Hupmo. E për Allah. Allahu, ymrin e gatë.